Ma shumë është bereqeti kur të hani në sofër. Jo në blerje anej knena, se bereqeti ma i madh është kur të hani në sofër. Po ju tregoj një rast të Muhamedit salallahu alejhi ve sellem, një ditë disa prej shokëve tij janë ankua dhe i kanë thonë, Ja Resulallah, po ham e nuk po ngopemi, pra po ham po s'po ngihemi. Pejgamberi i pyet, thotë mos po hani në veç e veç? Tha po ja Resulallah. Po hajmë veç e veç. Çka urdhëron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thot hani bashkë në sofër, në një vend. Prandaj edhe unë juve po ju them prej porosisë profetike, pejgamberike, që të hani krejt në sofër bashkë. Le të shtrohet sofra e le të bëhet Bismillahirrahmanirrahim. O vllaznit e mi dhe motrat e mia. Ndëgjoni një lajm sa shumë është interesant. Kur erdh sistemi i Enver Hoxhës në Shqipëri për ta prishur për ta shkatërru Islamin, a dini çka ka bo? Është për t'u çudit edhe juve ju vjen një çudi edhe thoni ky hoxhë ka po i nxjerr këto fjalë e ka po i mbledh këto fjalë. Mrenda javës apo ma pak ditë ka djegur në Shqipëri mbi 250.000 sofra. Enveri në Shqipëri. Mbi 250.000 sofra ka djeg. Pse? Mos t'i leje muslimant me u ul në sofër e me bo bismillah e me hangër me dorë të djathtë. Ku me hangër? Ja, duhet mu integru tash në tavolina me hangër. Na s'kemi pas bukë për sofër, ai tash në tavolina. A e kuptuat këtë? Plus asaj e dini të gjithë se kemi tregue sa herë, sepse mrenda 25 viteve i ka prish 1700 xhamia. Por inshallah do të rikthehen të gjitha në vendin e vet. Inshallah, boni dua edhe ju kush po më dëgjoni mua, edhe kush jeni me mua në dëgjim në këto incizime që po i bëjmë enkas për juve. Po besoj që edhe na kemi sevapin që t'ju tregojmë. Ulni thot pejgamberi në sofër. E pastaj çka me bo në sofër ja Resulallah? Tha hani rreth e përqark sofrës. Edhe secili hani para veti. Jo në midis me marrë në mes. Pse ja Resulallah? Sepse në mes zbret bereqeti. Mos shkoni me bo ushqimin në mes me marrë që ta pengoni zbritjen e bereqetit. Ju hani rreth e përqark bismillah para veti, bereqeti le të zbret në sofrën e juj deri në fund. O vllaznit e mi edhe motrat e mia. Sot a po i shihni familjet që dikush po mendon se ja ka plotësue kushtet e familjes vet. I ka bo dhomë e ka bo dhomën e fëmijëve veç, ja ka çue televizorat, internetin, kompjuterat, celularin, ku di anej knena, e dhomën e fjetjes veç, ato veç, ato veç. Kur po vjen koha e bukës, me siguri jeni të bindun ç'po ju tham. Me siguri. Çfarë po ndodh? Hajde në sofër, njani fëmi po han bukë te interneti. Qetri fëmi e ka kap celularin, sandviçin që ashtu e ha, e veç po lëviz në djathtë e në shmajt. Me asi celular. Sikur unë që kam këtë celularin, po ky jemi s'ban kështu, këta duhet me prej kështu. E po du me thënë, qysh ka mundësi muslimani sot, në vend se mu shtru në sofër, bismillah me bo, elhamdulillah, me dorë të djathtë me hangër, e me pi me dorë të djathtë, e me thonë në fund elhamdulillah, e ju femnat e kini këtë obligim të madh, sepse ju i keni, nuk po them ma shumë vetëm se, 2-13 orë me fëmijët jeni në shtëpi, 2-13 orë, e ndoshta edhe 5-16 orë. Pse po them 5-16 orë e jo 24 orë, për arsye se gjumi ju ndan prej fëmijëve. Vetëm që vetëm në gjumë që nuk i që nuk i ke, ndoshta ndonjë nënë edhe në gjumë i ka nën kontroll fëmijët e vet. Allah ju ndihmoftë.